Oh, përshëndetje, përshëndetje. Mirëmbrama, mirëmbrama, Miki, Miki, Viki, Viki. Hajde, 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 me çfarë risie këtë javë, a? O, bo, për hajr. Hajr paç? Kanë dalë dy kongë të reja. Oh, shumë mirë, shumë mirë. Dhe kur dielli puth qytetin. Dhe kur dielli puth qytetin, dal të pres ke shadërvani. Jo, jo, po, e kanë ndrru versionin. Ha? Aha, aha. Dhe kur dielli puth qytetin, dal të pres te shadërvani. Hajde, hajde përparim, kallzona me letra për në Prizren për bllokim. Aha, paske përshtat mirë. E këndon. Kush me këndon? Hajrulla Çeku. Ah, mirë, bo. Ore, more. I ministër i kulturës, edhe i shkon. Po i ka hup zgjedhjet Prishtinë, tash kënon në shadërvan në Prizren. Atje po kënon, a? Po i pe thirr Përparimi, hajde kallzona për bllokim. E qysh me bllokua ne? Po de, Përparimi, po. Ha. Kryetar, ka me bu nënkalimin. Shumë mirë, kur? Kur? Une, vullnetar jam, po? M'ja mojt shkollën. Derisa ta kryjmë për funi për ato. Personal. Ka me qy shkollën ato. Edhe e konga e re e dyta. E cila? Djalo e ki të vogël. He, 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 he. Des, e ka pas fjalën për rrogën, që po flet? Dhe rrogën e ki të vogël. Po? Tash, E ka rrit Albini pak rrogat? Po? Djalo t'u rrit pak. Që? Rroga, t'u rrit pak. Rroga. O, bo. Ha. Ta jënë tu lujt me neve. E këtu, kush me kënon këto t'u rrit pak? Këto... Kori mrapa Albinit. E ka hjek Albin Kurtin e kanë shti Glauk Konjufcën. A, shumë mirë. Njëjtë, si me hek Neymarin me shti Messin. Ani de, me... Po ata të dy të rrosin gol. Pu, pu. Po tash ça me bo, ekipi luan. Ama mu shkatru i na shkatru familjarisht. Familjarisht? Po, se na jetojna në bashkallak na jem. Jo, edhe ça ka ndodhë, pse? Mixha me LDK-në. Ani mirë boll. Po me atë LDK-në e mëqme, se hala menon që është ajo LDK-ja. Po, veç me Rugovën e ka fjalën. Baba me Vetëvendosje. A që, pas ka kalu kë... Nona, Ha! tek që t'javë u bu me PDK-në. Sa më si ka ra ki me më u bu na me PDK-në. E pse? Me vli djali i ri? Ne shkum për me rrëzu Albinin tash. A po? Po, që të bëj. E bijat me Vjosa Osmanin. A po kojnë apo keshin? Ja, po keshin, ja, vlla, na e kina presidentën, Se ndrojna Vjosa Osmanin edhe Donika Shparz. A, i kena tre dhëndurë. Po, ata? Dy, dy, Po? i kena me AAK-ën. Mirë boll. Njonin e kena me Nismën. A, shumë mirë. A mo që këtë jo me Nismën. Ha. Bo, shumë i furt, a? A, po? Me po, që shtron laminat. Ha. Pa të loj, s'njaj këqitet. Jo. Këta dy që janë AAK-në e thirrin. A, bëgjenak, a për dëmet një mu të lojs, një me kalu lojsën edhe progën. Ha, e ja kalojnë. Ja kalojnë një një më shumë, më kalojnë një si Vllaznia. E, po mirë, ani. Po s'pja vlen më me politikë, ne. Valla dhe s'ja vlen, veç... Boba të komentu me sho, me sho LDK-n, ai mixha Vetëvendosjen, ja kanë futë të dytë bllok. A po ja. Po tash ndroni mirë. Po, dhe. Ndroni pasportet e e-mailat, tash ky i shon të vet, ky të vet, se s'kan ça me bo burr. Edhe unë naim s'po du më marrë me këto sene. Po, më çka po don me marrë? Politika e ronë naim. Po, e ronë, e ronë, e vërtet. Ma mirë, po mirë veç me punë të mija. Shumë mirë. A ka një shqiptara? Unë po du me konë i pari. A i pari, e, mirë. Jam tu e menu naim, në kohën e fundit nuk jam të dolshëm. Pse s'po del? Ose jam pjek, ose jam plak. Po jo, plak, jo. Absolutisht je fiks djalë i ri, çfarë plak? I pjekun, i pjekun. Edhe i pjekur, i pjekur dukesh. Veç po dyshoj mos i met pa porën e. A? Pa porën del Po dhe te shpia s'po rrihet? Ha? Ja nisi gruja, a ti njeri, apo të kujtohet kena njoftu e martë ditë pazari. Mirë, boll. Edhe pse të marrë. O, më ka pas thonë nona. Ha. Mos dil të martën se taksirat është të martën. Po, kjo jam të martën. Po, nej. Po, pasojnë e kishin pas thonë shpis vetë. Ha. Kqyr martau se çelën dyrt. Mirë, boll. Po për një me ju qel dira maqinës, Ha. ju qel e dhe Milo, Ha. ju qel e tesha. Ha. Tash s'ka na im do speca em të i tjerë. Jo, jo, që ata jam të të kqyrë pej fillimi, që ki këta speca në qofë këtu? Unë em, Urdhno. e kam një balkon në banesë. Po? Po s'pi rrok fryma. Ha? E thash mos i po dal në Prishtinë më shëtit, edhe një Të le t'i rrok këtu. Thash ne të me rrok fryma tjerën, Ha, mirë boll. Një kojshike jam, ja kështë qaqa jo. Ha. Kojshi qysh s'po të vjen marre, po jeton në Prishtinë, pi ter speca dhe në balkon nalt. U? Thash kojshi edhe nonat e tona be i kanë terë, edhe nonat e tona i kanë terë, po nuk i kanë terë nalt. Po? Thash kojshi ke ma mirë me i terë specat, se ti që je tu i terë brekët nalt. Ha! Po ti shoh këtë ngjyrat e brekëve. Edhe nonat e tona i kanë terë brekët, po se ka po si po marrë i kanë terë ma pësh. Edhe kur i terë i kanë terë ka dole, mos mi po kojshia i kanë gjënë. Kemi kaluar në momente promocionale. Do të vi në vazhdim për të promovuar një këngë të bukur të realizuar një arti, nga një artist i madh dhe të kënduar nga një artist tjetër i madh. Zonja e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, zotëri i nderuar Sali Krasniqi. Hajde Sali. Përshëndetje me. Kurva. Një fandi. Përshëndetje me. Përshëndetje. E Sali, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta ne. Faleminderit për ftesë. Vigit. Mirë shumë. Me të thonë vubistu, i thosha një fëmiu një herë Po. vubistu, thike here. Po, këtu. Ku je ti? Që të thike jam? Çka jeton vetë pa lidhje kështu? Ku je ti? A unë tu Në kallzu Kosovë, po. kishe që për i po dinja di dy tri fjalë. gjermanisht. Gjermanisht. Se gjithmonë. Kështu e kem na. Ato Ç'kemi që e nga- dina me, me, me kallzuar. Ë, Ç'kemi nga Minheni? Nga Minheni se gurbet mirë. Nuk është keq. Ja, tash. Ma ankuan, nuk është po. keq, da- Për sa? Për një orë e 20 minuta vjen Se marrë. për një orë gjysë, 40 minuta, sa ora. Absolutisht. Po. Ju jeni i rregulluar atje me vet, me familjen, me Po. gjithë ata shqiptar, gjithë ata emra të njohur që i kemi bukur tash. Tash kemi tjetër ë, nivel. Po, gurbeti prapë mbetet në gurbet. Ne kem qef një, si na si jem si matit me ku të vim me konë pej punën në shpi, këtu në Kosovë. A ne do po në shtëpi tonë je atje ti ke shtëpi e di unë. Atje kem shtëpinë, kem familjen, ke gjë, po prapë se prapë. A psa, prapë se Vani prapë huaj, e vuna na, the. na a? e vujme, na mungon vani jonë shumë, po me gjërat e fati jonë kështu është. Kur sheh programe, lajme, diçka thu pse jam, pse s'jam aty në Gjithmonë, Prishtinë, në gjithmonë. Lipjanin tim apo në Drenicën. Jo veç unë, po fëmija, të gjithë na, të gjithë i shoh për ditë që bojmë me koncerte dhe çka si të me veshje kombëtare, me tradita, me gjithë kem qef edhe emocionohem kur vim në Kosovë, me ne plotësoni sa, atë po. mungesën e Kosovës. Po megjithatë fati jonë E ka kishte des. paraqitje fantastike në Minhen këtyre ditëve, Po. bash, me veshje kombëtare aty. Po, A kë- ke për festën e birrës, a? E, Oktoberfest, festa vijas, po, gjithashtu, po, që dërëm gjithë ato edhe, edhe e mbajtën ke shumë bukur, e mbajtën atë paradën të gjithë edhe shqiptarët morën pjesë, po edhe kështu tash të darka lama që i thojmë, kishëm para do dite E, e, e festuat bukur, a? Jo, bukur, po shumë bukur. Shumë bukur, Shumë darka e bukur ishte lamës. Shumë, po, darka e lamës. Një tradita, një Që respektoj, po përshëndes gjithë ata që bënë atë e realizuar atë po, mbrëmje, atë po. event të bukur. Po, mirë, po kjo dhëmbja, do më thonë që e, nuk të, nuk të ka heq kur për atë dheun, ajo mungesa, e, megjithatë vjen goxha shpesh edhe kuptoj, po, a është ky, e, e, ta quajmë si shkas për të realizuar një këngë të bukur për gurbetin? Po. Që pe promovojmë sonte? Ë, Masë që e kom po, mas pak e kam drejt unë me, me kritiku njerëz, se po bon që 37 vite jashtë, që kom shku qysh fëmi, po të e po se shumë rini, edhe shumë zbazën, edhe shumë Kosovën, shumë, Po vinë shumë, a? shumë, edhe e po është arsyeshëm një kongë për ta me Me jau kënduar. qitë nërmend, qyre se kjo është dhëmbje. Po dhëmbje shumë, shumë e madhe, shumë për këtë vend, po Arrini Qa në bon, atdhe, po. bëni zgjidhje, gjeni Atdhej është zgjidhje. atdhej, keq është ke më mënu këtu me mbet. Me mbet. Po për fat, qa të bëjmë të gjithë? Ha, kush e ka Po, realizu, kush e ka shkru këngën? Kompozitori, tekst shkruesi? Tekst shkruesin Bajram Cara ka shkruar nga Shqipëria, e, muzikën i madhi Kol Susaj, Kol që po Susaj! shërbeshin shumë, respekt, në studio kemi zote Ermal Krasniqi, që e përshëndesim edhe ato, që ka bërë zakon bukur, inshallah edhe publikit i Te pëlqen. Krasniqi të realizove dhe Po, Krasniqi të po, knun. Pe Krasniqi. Sali vetëm Krasniqi. Po. Si gjë. Je i kënaqur? Ta se e presim të publikit. Te publiku. Do A ta jam kënaqur. Do ta bësh klip? Unë po, Ha? besoj që po. Së shpejti, a? Së shpejti, ne. Sonte po promovojmë këtu. Si gjithmonë te ti, mas pari herë tani Po ne hecim po, tutje. tutje. E po bukur shumë. Për ndryshe, ë, E bukura është që e, s'keni reshtur së punuari, duke bërë këngë të bukura edhe vetë, edhe me grupe, edhe gjithmonë i pranishëm në këngën e bukur shqipe. Gjithmonë. Edhe për të të përgëzoj, të falenderoj ty edhe gjithë ata dishepuj tu që bashkëpunojnë. Faleminderit. Respekt. A promovojmë? Faleminderit. A kënojmë? Detyr. Me, me thonë a e shijojmë, do ta shijojmë sigurisht, mos na bë me lot. Jo, jo. Sepse publiku nuk e ka atë peshën e rëndë që ka pas dikur. Jo, jo, tash, jem pak ma lehtë e kem, ma lehtë e kem, ma lehtë. Nuk se kem si përpara, që është para luftë, tash, kem ma lehtë, po vim shpejt, po shkojmë shpejt. I na bosh, edhe atje pak se, se familja kallabllak, se cili edhe me gjithat pak, nuk është gurbeti që shkon. I na bo motra kallabllak. Po, po. A ta lëm skenën edhe kemi një të dhënë dorë për të të bërë. Faleminderit, respekt. Skena për ty, Faleminderit. Sali Krasniqi. Faleminderit.